Ambasador Çeku, ndoshta mos adresimi i përgjegjësive, duke mos folur as për ethni, madje as për përgjegjësi kolektive, ishte i vetmi lajm negativ që vinte nga votimi i sotëm historik. A mund të shpjegojmë indikacionet se pse nuk u vendos që rezoluta të ishte konkrete dhe ta kishte edhe këtë adresim që ndoshta do të peshonte më shumë përgjegjësi, ndonse Serbia e that ju ishte reprezentative dhe konfirmative në marrjen e përgjegjësive, kjo edhe në sa i të reagimeve dramatike të ditës sotme. Pse nuk duheshin adresuar përgjegjësit ndërkohë që u votua pro kësaj rezolute? Kolegët që janë në studio e dinë fare mirë se në Kombet e Bashkuara ka dy lloj rezolutash. Një lloj rezolute që miratohet nga Këshilli i Sigurimit që ka fuqi ekzekutive dhe rezoluta që miratohet nga Asambleja e Kombeve të Bashkuara, e cila një farë mënyrë bën një lloj adresimi politik dhe kërkon një lloj përgjegjësie morale. Ajo çfarë duket si e ka ushequr shmangjen e emrit të serbëve dhe serbisë nga rezoluta ka qenë ndoshta përpjekje për të grumbulluar sa më shumë vota pro. Arroganca që tregoi presidenti Vučić dhe dërgata serbe në Kombet e Bashkuara, sjellja e tij, gjuha që i paraprinë miratimit të kësaj rezolute, tregon që do të kemi probleme në të ardhmen dhe tensione në botën, në rajonin tonë dhe sidomos në Bosnjë dhe Hercegovinë ku janë paralajmëruar edhe hapa konkret për të dëmtuar unitarizmin e Bosnjë Hercegovinës edhe ashtu si që është i brishtë. Do diskutojmë pas pak për efektet e mundshme anësore, negative dhe ndoshta edhe adresimin e përgjegjësive të drejtë për drejta mbi individ pas kësaj rezolute.